Parfum egzotik. Kur frymoj aromën e gjinjve të tu, të ngjeshur në zjarmi, së mbyllur në ngrohtësinë e një nate vjeshte impleksur, shoh para meje plazhe të lumtur, shmendurisht të theksur, të dergjura në një diell që ndriçon gjithë monotoni. Shoh një ishull të flashkët ku natyra mrekullohet, në peisazhe pemësh të ralla e frutash plot shije, ku syri i femrës për të qenë i sinqert në dalldisje bie, e ku trupi i djaloshit i fortë e i shkathët lartësohet. I prirë prej aromës tënde drejt këtyre peisazheve magjik, ja tek po shoh një porc, grumbull velash, direk, plot njerëz të dërmuar nga lufta e gjatë në det, ndërkaq parfumi i tamarindave plot jeshillik, që në ajër pluskon flekësat e hundës mikaçar, e në shpirt më përzihet me këngët që këndon çdo marinar. Flokët. O floknaj, që mbi qaf përdridhesh pak nga pak, o kuror kaqurelash, o parfum plot kryelartësi, ekstaza, që sonte të popullohet ky i errti shtrat prej kujtimeve që flen mbuluar nga flokët e gjatë. Unë do t'ju tund fort në erë si furtura një shami, e ligështuara Azi dhe ajo e përvuluara Afrikë, gjithë ajo bot e largët e përhumbur, gati e vdekur, jeton fshehur në thellësitë e tua, o pyll aromatik. E si ca shpirtra të tjerë që për vel kanë një muzik, ky imi e dashur do lundroj në parfumin tënd i tretur. Për të shkuar atje ku pema dhe njeriu prej limfës bulon, prej kohësh impakur në të, klimës magji dhe zjarr, gërsheta të gjata jeni ju dallga që më glabëron. Je ti, det e baniti, që një ëndër verbuese më dhuron, me vela, flamuj të valvitur, direk e remtar. Me një porc shurdhonjës, ku mund të pi shpirti im parfumin në grahma të mëdha, në tinguj e ngjyra i larë, ku anijet shkasin në ar e në të mëndafshin shkëlqim, duke shqyer krahët e pamas për të përqafuar lavdin. Nxehtësisë së përjetshme që vibron në qiellin qelibar, do ta kredh kokën time me dehjen rënë në dashuri. Në atë oqean të zi, që edhe një tjetër nxë brënda, e shpirti im që tresos së anijes i jep për këdheli, parfundësisht do të di të provoj, o pjellorja për taci. Përkundje dëfrimesh të kundërmuara, siç të ka ënda, kri flokësh blu, pavion hijesh kudo të hedhura, ti kupën qiellore ma bën më të shtrirë, më të paan, mbi skajet e kadifeta të cullufeve të tua të shpërdredhura. Unë do dehem me gjithë shpirt prej aromave të ndërsjellura, që shpërhap në ajër vaji kokosit, ai myshke, ai katran, gjatë për gjithmonë, e kur dora ime flokët të t'i përshkoj, do mbjell në për to coprat e perlës, zafirit e rubinit, që qënja jote dëshirën time kur mos ta përballoj, pse vallë, nuk je ti ajo en dhe ai oaz ku unë ëndërroj të rufis në gëllënka të mëdha verën e kujtimit. 14. Unë të adhuroj siç adhuroj shëtitjen në mesnat, o vazo e trishtimit, o e madhërishmja fjalë pak. E të dua akoma më shumë, kur edhe pse ironikisht prej meje ikën, o e bukura ime, o e netve të mia stoli. E leg për leg fluturon, duke dashur të arish atë copë që ndan blun e pamas nga krahët e mi.
Unë mbledh gjithë fuqitë e mia e hidhem në sulm, si një droçk krimbash rreth një kufome grumbulluar, gjersa kjo ftohtësi, o bish mizore e egër të ngulm, të bëj tek unë akoma më të bukur, akoma më të çmuar. 25. Femër e ndyrë, shpirti qelbëzuar me egërsi prej mërzisë, për të skërmitur dhëmbët në lojën tënde të kënaqësisë, në rrugicën tënde një zemër ti do doje të gëlltisje për natë, në atë rrugicë ku mund të strehohet edhe universi i pamatë. Sytë e tu si dyqane të shëndritshëm spukuruar për merak, apo si shandan të ndezur në ditë festash në çdo prag, të pacipt përdorin një fuqi kush e di se ku të huazuar, se asnjëherë ligjin e bukurisë së tyre se kanë kuptuar. Makinë shurdhe, çore, aq shumë pjellor në mizori, instrumenti dobishëm që botës i thith gjakun në gji. O që të merë, po ti, si nuk dergjesh prej turpit fytyrnxir, si nuk sheh hierin e joshjes tënde gjithkund të fshirë, ti, që e ke njohur aq mirë tërë këtë të keqe pa mbarim, si vallë frika e saj të ka quar ndonjëherë në rrugë kthim, edhe atëherë kur natyra, kjo e madhërishmja Serket Gjesh, të përdori aq keq o femër, o e mëkateve mbretëresh. Po, të përdori, kafsh frikacake, si të linte një gjeni, o fisnikëri në luc shkryer, o sublimja shëmti. Sed non satiata. Brun si vet nata, hyjni plot trille të serta, ngjisur me parfumin e myshkut dhe havanës. Vepër e ndonjë hobi a Faustis të savanës, shtrig ije e baniti bi mes nateve të errta, eliksirin e buzëve ku dashuria krekoset si pallua. Unë pëlqej nga nata, hashashi avera më e rrallë, se kur drejteje niset karvani i dëshirave tër mall, sytë e tu janë cisterna që mërzin ma shuajnë mua. Po prej atyre syve të zi, dritare të shpirtit për herë, mos dirdh aq shumë zjarr, o djalli im zemër vrerë, se Styx nuk jam për të shtrënguar 9 herë në gji. Se s'mundet as me gjera e fsharake që të lë pa mend, me det të rastkapis kurajon e të heq çdo mundësi për të kthyer Proserpin në ferrin e shtratit tënd. 27. Me atë veshjen dallgëzuese e dritartë, ti sikur vallëzon edhe kur ecën qetësisht, si xhonglerët e shenjtë gjarpërinjt e gjatë, në maj të shkopinjve tundin ritmikisht. Si rëra e zymt dhe e shkretëtirave kaltërsi, aq të pandjeshëm për dhimbjen njerëzore, si valët e një deti shtrirë gjerë në pafundësi. Ti rrugëve derdhesh me mos përfilljen përdore. Sytë e tu janë mbrojtur me metale të shëndritshëm e mes kësaj natyre kaq të çuditshme e simbolike, ku përzihet ëngjëlli i papërlyer me sfinkset antike, ku gjithçka është ar, diamant, çelik, dritë puerile, rishkëlqen për gjithnjë si një yll i padobishëm, madhështia e akullt e femrës sterile. Gjarpri që vallëzon. Sa më pëlqen në ritmin përtatësor, trupi yt që rrezëllit, e dashur si një stof i butë vallëzor, lëkura të çliron dritë. Mbi kurorën e flokëve të dendur, prehet i athti parfum, dec aron forc e i kudo gjendur,
valezim i kaltër e brun. Si një anije që velat kanë ngritur në erën që agimi sjell, shpirti im ëndërrimtar rri gatitur për më të largtin qiell. Vërtet, nga sytë e tu asgjë s'nxjerr, as të ëmbël e të thartë, dy gjevahir të ftohtë kur sheh përzier, gjën e hekurt me të artë. Po kur të shoh tek hapin shpejton, trup lëshuara hir shumë, më ngjan një gjarpër që vallëzon, gjerë lartë sa një bastun. Nën peshën e rëndë të plogështisë, koka jote si një fëmijë, përdridhet me ritmin e ligështisë si një elefanti të ri. Kur mi yt thyhet e tendoset prap, si një anijes, pa bujë, që shket duke zhytur e ngritur lart, trupin e drujt në ujë. Si një rëke e gufuar sa një dec, prej akullnajave hi e rënd, kur përshtyma jote ngjitet lehtë gjerë në dhëmb. Më duket se një verë boheme po pi, të hidhur nga dhënjimtare, qiellin kristalin që më sterpik në gji, para yjesh dhe zjarre.